Pjesë e ceremonisë së zbulimit të shtatorës së heroit të Kosovës, Selahedin Berisha, përveç familjarëve ishin të pranishëm edhe bashkëluftëtarë të tij. Përfaqësues të shoqatave të dalë nga lufta, qytetar, drejtues të komunës së Prizrenit dhe zyrtar të partive politike. Sekretari i degës organizatës e veteranëve të luftës të ushtrisë shërimtare të Kosovës në Prizren, Isa Berisha, tha se sot po zbulojmë shtatorën në përkujtim të kolosit të kombit ton, i cili u flijua me sakrificën e tij sublime në shërbim të atdhëut. Të nderuar të pranishëm, sala ka pas një rol të rëndësishëm si në furnizimin marmatim, po dhe organizimin dhe masivizimin të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ishte një shërimtar i devotshëm dhe i vendosur që gjë e dëshmon edhe në luftën pasi që ishte pjesëmas, por jo vetëm pjesëmas, por edhe komandues i shumë aksioneve dhe betejave që u zhvilluan në rajonin e Vrinit, por edhe jashtë saj. Vlen të ceket kishte një rol të rëndësishëm në bartin e të plagosurve për në Shqipëri, por edhe në mbledhjen e armatimit, kështu që në çdo aksion apo betej që kishte merrë të pjesë, ishte kthyer faqevard. Të nderuar të pranishëm, në natën e 31 gushtit të 1998-s, ushtria dhe policia serbisë të ndihmuar edhe nga mercenarët rus ndërmarrin një ofensiv të madhe në rajonin e Vrinit, ku me një shtator rreth orës 7 të mëngjesit fillojnë edhe granatimet e para mbi fshatin Les, ku sala me një pjesë të ushtrisë shërimtare të Kosovës vendoset në Les, dhe bashkëtarët e këtij fshati e pranojnë luftën dhe fillon betejë e paparashikueshme, pasi që Serbia me gjithë atë arsenal të armatimit dhe me numër të madh ushtarë nuk arriti të dëbërtonte pa kaluar mbi trupat e këtyre kolosëve të mëdhenj të këtij fshati. Edhe pse fillimisht gjatë luftimeve komandant Sala u plagos në krah, mirëpo kjo plag nuk ishte asgjë, dhe se me plag vazhdoi luftën deri në frymën e fundit, ku edhe ra në altarin e lirisë me 12 shokë të tjerë të këtij fshati, për të ndesë për mos dekur kur. Kryetari i Prizrenit Mitaj Raskuka tha se me vendosjen e shtatorës kushtuar figurave madhore që meritojnë një gjë të tillë, do t'i përkujtojmë vlerat e luftës së lavdishme të UÇK-s, pjesës së cilës ishte edhe komandanti Selahedin Berisha. Ushtria Qlirimtare e Kosovës ka bërë një luftë të drejtë, ka bërë një luftë të pastër, një luftë për liri, një luftë me moralet më të larta. Prandaj këto vlera dhe të gjithë dëshmorët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës meritojnë të kenë vendin e tyre në përsheshet dhe vendet ku do të përkujtojmë ata. Sot, këtu në përurimin e shtatorës Selahedin Berishës, unë dua të falenderoj të gjithë ata që kanë punuar në këtë projekt, nga se këtu, në këtë vend, fëmijët tanë të rinjtë, kur do të kalojnë kohën në këtë shesh, edhe do të përkujtojnë vlerat që i ka paraqitur komandant Selahedin Berisha. Po gjëja më e rëndësishme këtu është që puna dhe flijimi për Adleun. Ai do të jetë shembuj edhe për të rritë se si duhet të punohet, të veprohet dhe të flijohet për Adleun. Drejtori i administratës Osman Hajdari tha se shtatorja heroi të Kosovës Selahedin Berisha duhet të na shërbejë neve të gjallëve e gjeneratave pas nesh si kujtesë dhe udhërrëfyese një personaliteti deri në vetflijim për çështjet e kombit. Pra janë shtatorët ato të cilat na kujtojnë flijimin e dëshmorëve. Shtatorët janë ato sikur na kujtojnë të pathënat e herojve, na kujtojnë porositë e shumta të mbetura në gjysmë. Historia popullit shqiptar është përsëritur shumë. Urojmë që të mos përsëritet kurrë. Le të shërbejmë këto shtatore për ata që flijuan për brezin tonë dhe për brezat që vinë, si një kujtesë e udhërrëfës se si duhet Atdheu deri në vetlim. Le të na shërbejmë këto shtatore për ne dhe për brezat që vinë, si një piknisje e gjakut të derdhur për liri, pavarësi, demokraci e shtetë ndërtim. Për rrugën që duhet ndjekun për amanetin e të rënve, të cilët gjithmonë kanë dashur ta shohin Kosovën e gjithë popullin shqiptar të lirë e të bashkuar drejt aspiratave shepullore, një vend me një komb pas një breng e me shumë prosperitet. Vëllau i heroit Zahadini falenderoi të pranishmit dhe ata që kontribuan në realizimin e këtij projekti, si dhe pati një porosi. Faleminderit gjithëve që keni sakrifikuar këtë ditë epidemie me ardhë këtu të me qenë pranishim këtë një ditë. Faleminderimi i shkon për gjitha strukturat
spi ceki veç e veç. Faleminderit për çdo cent që keni dhënë. Keni respektu vllahun ton. Edhe në fund si porosi amanetin e këtyre dëshmorëve, asnjëri mos t'ju zë gjumë rahat. Pyetni veten çdo njëri, çka keni bën ju sot dhe çka po bëjmë na sot për Kosovë. Vet fjala luftë o gjysh është e rëndë. E rëndë se merr jetë njerëzish, se djeg e shkatron. Para zbulimit të shtatore se heroit Selahedin Berisha, me një recital para të pranishme është paraqitur mbesa e heroit Leila, si dhe këngtari i minjohur Shaqir Cervadiku me një këngë kushtuar Selahedin Berisha.